Të premten ka filluar edicioni 17 i garave ndërkombëtare të muzikantëve të rinj Arskosova 2022 dhe po ky edicion është përmbyllur ditën e diel më 19 qershor. Morën pjesë instrumentesë të rinj në kategori të ndryshme instrumentesh, qofshin instrumentet hardcore, kitar, flauti, klarineti, fagoti, por edhe frymorët e tungjit ndër të tjera. Por këtë se si shkoi ky edicion? Çfarë artistë të rinj po nxjerr Kosova, bazuar nga sukseset dhe rezultatet e muzikantëve të rinj të Kosovës dhe jo vetëm në këtë edicion të Arskosovës. Për mua do të jetë kënaqësi që të bisedoj me koordinatorin e garave në Arskosova, profesoreshën Aida Gjikolli, por edhe me dirigentin e njohur ndërkombëtarisht Ligjia Oriërden, që ishte antare e jurisë në Arskosova. Mirë se erdhët. Welcome. Thank you very much. Nice to be here. Profesorë Gjikolli, si e vlerëson përgjithsisht këtë edicion të 2022-s të Arskosova? Po, ky ishte edicioni ndoshta me thonë më i bukuri, pasi që dulem mbas pandemisë. Do të thonë ishim me një edicion online vitin e kaluar, mirë po ajo prekja, ajo ngjitja e talentëve në përshkollat, në podiumet ku kemi mbajt Garat, është një emocion me të vërtet i veçantë dhe që na gëzon pa mas që këtë vit patë mundësinë që fizikisht i mbajmë. Interesimi ka qenë mjaft i madh, saqë edhe jemi mundu që askon mos ta them natyrisht se fëmijët vinë prej moshës 5 vjeçare deri 25 vjeçare me garu aty, edhe jemi mundu si staf me i përmbledh të gjithë, edhe ata që janë vënë ndoshta pagës me aplikimin pse ishte nuk u di a ka mu mbajt fizikisht, mandej e kishim një deadline, mirë po kemi pas gjithë stafi mirë kuptim edhe kemi punu me të vërtet gjatë gjithë kohës që për me shku mbarvajtja mirë. Mendoj që 100% nuk ka asgjë, që me thonë 100% ka shku perfekt, është e vështirë. Vetëm kush mirët me punën e organizimit dhe të eventeve të tilla e kupton shumë mirë çka po dua të them unë në këtë moment. Sepse mbas një 3 ditëshi të garave ka ndoshta 30 persona që mirën mbrapa me atë punë, edhe veç një falënderim të veçantë kam për studentët e mi, Leartin, Artidernitën dhe Lavdimin. U angazhohen për të ndihmuar? Po, një falënderim special e kam vetëm për ata, faleminderit shumë. Kështu kishim interesim diku rreth 150 garus, do të ishim nga Kosova, Maqedonia, Shqipëria. Sepse me të vërtet tash puna e pandemisë që ishim, edhe nuk na lejoj që të zgjerohemi më shumë, sepse dim në edicionet e para pandemisë kemi pas edhe nga Evropa. Kështu që neve na ka gëzu ky fakt që kemi pas edhe kaq garus në për disiplinat e ndryshme, siç e thatë edhe ju. Ka qenë një kënaqësi e madhe me pa gjallëri në për 3 vendet. Dita e parë kemi filluar me hardcore-t, do të thotë violin, violë dhe violoncello, që kemi mbajtur në shkollën e muzikës dhe artit Arskosova, që ka për të njëjtin emër. Me te kemi vazhduar në fakultetin e muzikës me frymorët dhe krahas frymorëve në sallën e amfiteatrit janë mbajtur garat e pianos. Dhe është mirë kur thuhet që ka qenë kaq mirë, kaq këndshëm me rezultate të mira. Unë duhet të shfrytëzoj momentin që të lexoj një listë prej fituesve të këtij edicioni të Arskosovës pranë finalen Grand Prix, çmime që u dhanë të dielën më 19 qershor. Vesa Dumen, violin, fitues e Arskosova Grand Prix, çmimi special i kompozitorit Akil Koci. Fituesja finale, fituesja fituesve. Eda Vlaço, piano, çmimi i parë Akil Koci, Anda Krelani trumpet, çmimi i dytë Akil Koci, Euron Elezi piano, çmimi i tretë Akil Koci, pastaj çmimi special i dirigjentes Ligjia Oriërden që është këtu në studio me ne, dhe ansamblit 21, Elsa Gashi piano, çmimi i parë, Brian Dume piano, çmimi special, Lindi Pasha violin, çmimi special, Darel Bulqari piano, çmimi special po kështu. Çmime speciale, çmime të një personalitetit njohur të muzikës shqiptare dhe të një personalitetit po kështu të njohur të muzikës evropiane përgjithsisht. Profesoresh Aida, unë ju falenderoj që do të na ndihmoni edhe me përkthimin me zonjën Oriërden. Atëherë, do doja di vlerësimin tuaj, meqense jepni edhe këto çmime speciale ju, çfarë vlerësimi jepni për instrumentistët e rinj të Kosovës? Vi finner studien i Kosova, vi finner studien, vi ser de
the competition. It was a very high standard. I was not expecting anything less when it came to the strings, because I studied together with Professor Badivuku. We've been Sihana Badivuku, who's been my friend for 30 years. And she was one of the co-founders of my orchestra in Moscow, which was the first orchestra where Russians and foreigners could play together professionally. And she and a Finnish violinist, Pia Sirala, and I founded this orchestra. So she comes from the great school, Russian string school, Professor Chugaeva at the Moscow Conservatory, where we all studied. So I had no doubt that the standard would be very high. I was also absolutely delighted to see that the piano school here and so many of the other instrumental schools were of a very high standard as well. So we were delighted also to award a special Ensemble 20 prize to pianists as well as to string players. It was very extraordinarily good. Okay, profesor. Dirigentja po thotë që është shumë e kënaqshme, nuk e ka prit këtë nivel të muzicianëve të rinj, edhe natyrisht që tregoi rrugtimin e saj edhe njohjen me zonjën Sihana Badivuku Hoxha, me drejtoreshën e festivalit, që është njohur para 30 viteve gjatë studimeve në Rusi, edhe që kanë muzikuar edhe bashk. Edhe natyrisht që po thotë sikur të harkoret ka qenë në 2 komisione në juri, sikur të harkoret po ashtu edhe tek pianistët ka panë vlera shumë të mëdha, talent shumë të mirë, kështu që është befasu, domethënë për të mirë me talentet që kemi ne këtu. Krahasohen me vendet të tjera ku ju keni pasur mundësi të zhvilloni kontakte? Können wir unsere Talente so vergleichen mit dem anderen, zum Beispiel in Europa oder? Absolutely, absolutely. It's, their dedication was what was so touching. They study very hard, they work very hard, and the teachers are just marvelous and very dedicated. So absolutely, I can tell you, Kosovo is right up there with any other country. Absolutisht. I don't give compliments easily, and I don't give empty compliments. I really mean it. Okay, thank you. Me të vërtetë e mendon edhe po thotë absolutisht, është shumë e kënaqur me nivelin e talentëve të ri, të muzicianëve të ri, me tonë. Talentëve të ri, sido që t'i quajmë garuzëve të ri që kanë marrë pjesë, po ashtu edhe me punën e pedagogëve të tyre, i përgëzon e ka befasu kjo gjasë, ndoshta nuk e ka prit, nuk e ka pas një pasqyre, si të themi, për si është këtu, në çfarë niveli jemi, si është, mirë po me këto është befasu edhe është hera e s'dis sa herë që e thotë që është befasu shumë për të mirë dhe i ka pëlqyer shumë. Niveli si edhe me pedagog ka pas mundësinë edhe mu taku dhe me pedagog të ndryshëm këtu, edhe tash kjo ju flet edhe më gjerë çka ka bëu atë sot në ditën e sotme, ka pas një masterclass, masterclass, yes, with a Workshop. Po. Herë ju themi masterclass, herë workshop. Po, që ato eksyrësha që ka cilën po më thotë, po workshop kam bajt me klasën e dirigjimit në Universitetin e Prishtinës. How was it? With the conductors? When conducting? Marvelous. The masterclass today. Well, I wouldn't call it a masterclass. I consider it more working and hopefully passing on some knowledge to these young talented students. And they were delightful and they listened very well, and I hope I was able to help them a little bit. But of course the professor is quite marvelous as well, so he carries on very well. Okay. Zonja Aurerdan, që është vetë dirigjente, thotë që në ngjarjen që kam pasur sot workshop me dirigjentët e Kosovës, dirigjentët e rinj, thotë që janë të mrekullueshëm dhe bën krahasime që neve na vjen mirë sa herë dëgjojmë në këtë formë. Unë për veti sot e kam ditën më të lumtur në botë, se edhe prej mbrëmshit natyrisht, kur veç e kemi finalizuar këtë mbrëmjen e Grand Prix dhe kemi dalë për një kafe për qefi, jo për punë, me tonë po kryet pauza gjysore, po vazhdoj me punën, do me tonë s'keshim punë, u kry krejt, edhe një kafe tamam për qefi kështu, nga dal, edhe kemi ardhë, do me tonë kemi bashkëbisedime me gjithë antarët e juris, edhe natyrisht kemi marrë mendime se nuk është e lehtë më organizu një event i tillë, mirë po është shumë e mirë mi marrë si të mirat ashtu edhe të këqija, se asnjëri prej neve nuk jemi perfekt, 100% mundohemi deri aty ku jemi, mirë po na vjen shumë mirë se sikur dirigjentja në fjalë që është që ka aq fjalë për talentet tonë, është e mrekullueshme. Po, zonja Aurerdan po i lavdron edhe profesorët
edhe në këtë rastin, se natyrisht përderisa nxënësit na dalin të mirë, kanë ku të mësojnë ata profesorët. Kjo besoj që është dëshmi se është bërë punë e mirë edhe në të kaluarën, por se edhe do të kemi një të ardhme. Një të ardhme të mirë, muj me përkujtu ndoshta me shku 10 vite mbrapa, se jam në gara qësh nga viti 2004, bashkë me Sjanën që jemi në këto gara, edhe ndoshta mundem pagës me dhonë një farë kronologjirë shumë shkort, me 2 fjali nëse mundem, me pa niveli natyrisht që kanë punua krejtë mirë, por nuk kemi qenë ashtu që kemi dalë edhe mu pa garat. Gara është garë, okej në regull, mirë po, gara është motivim. Gara është një shpresë, gara është një derë për dikend. Po. Edhe natyrisht që motivohen, natyrisht që shumë emrat mëdhaj që sot janë në përskena botërore janë pikrisht që kanë qenë laureat të këtyre garave, të edicioneve të mëparshme. Shkolla, ka qenë kjo shkollë, kanë punu profesorit kështu. Mirë po, me medaljen edhe me ardhjen prej shkollave evropiane, jemi të ndu pak profesorat këtu edhe kemi fillu, dhe me thonë, kemi gjithë se cilat mënyrën e vetë matë mirën, matë bukrën që sot me egzuna të gjithë sukseset e të gjithve në për këtu gara. Natyrisht që po zënë e Gjikolli, tashe sa vjetë Arskosova i shpal fituesit, i shpal më të mirët, dhe sikur e përmendet edhe ju, vreni ngritjen e profesionalizmit, e vreni ngritjen e performancës, sepse ndikimi sa do pak duhet të jetë, në qoftë i vogël unë besoj që është i madh, por sa do pak ka ndikim i cili ngrit performancën të mësuesve në radhë parë, po edhe vetë performuesve të ri. Takimi i parë i garave, tash po vazhdoj prapë dhe me ju dhënë përgjigjen, takimi i parë i garave kur ne jemi hapë të mbajmë gara një regionale, mandej ndërkombëtare, kur kanë ardhur prej shkollave të Shqipërisë. Ka qenë sfidë në vete se kemi qenë dy shtete, me thonë, një gjuhë 2 shtetet ndryshme, mirë po shkollat të ndryshme edhe. Derisa jemi barazu, mirë po ajo tashmo asë që nuk vrehet. Ka qenë dikur temë për mu diskutu, mirë po tani me jo. Tani jemi krejt, na kemi dalë përveç Shqipërisë, përveç Macedonisë, kemi dalë edhe në për Evropë, edhe kemi pa nivellet, dhe thotë, sikur nxënësit që ne i mësojmë, po ashtu dhe ne duhet të jemi edhe dikun tjetër të shojmë se qëfar niveli, qëka kanë ato gara, qëfar gare e jonë. Dhe thotë, kjo nga bon mirë krejtve neve, se përderisa në nuk kemi përshamu ku të shkojmë për me mbajt ndoni ngritje profesionale, diçka ma tepër përveç këto shkollime që i kemi kry me bachelor e master e këto, mirë po këto jonë për neve, shumë të rëndësishme. Si për ne, po ashtu natyrisht edhe për fëmi. Edhe natyrisht suksesi i fëmive është gëzimi 2 fishti neve. S'ka dyshim që po, s'ka dyshim që po. Kemi pasur në fakt në kaluarën shkolla fillore të mesme të muzikës që janë, si të thuash, publike. Po sot çdo herë më tepër kemi institucione private të cilat mësojnë muzikën. Nivelit fillor, nivelit mesëm, besa dhe universitetet private ose kolegjet që mësojnë në drejtime muzikore. Çfarë ka ndikuar për mirë që kemi ka shumë interesim të muzika? Po, pika parë është interesimi, e dyta është zgjerimi i qytetit. Nuk ka kapacitet një shkollë publike me i sistemu të gjithë ata që kanë kërkesa. Dhe thotë, nuk muj me folë ndoshta me shifrat sakta, po muj me të thonë që për shembull 200-300 konkurojnë edhe pranohen sa e sa, po është gjëna është. Edhe të e pa kërkesën, do të thonë, një analizë, të e pa kërkesën që qyteti po rritet, kërkesat po rriten, edhe tash aty na nuk kemi objektonin, bre, që ka me folë ma tepër. Dhe më tonë jemi një farë objektit improvizum të Ali Sokolit, faleminderit për tyve që na kanë shuh dhe kemi improvizu klasat e vogla, kështu që kushtet jonë ato që janë, nuk banë mua anku, duhet me përpara, duhet me punu. Mirë po, mendoj sinqerisht që duhet pagës me mu endu, me u bo një shkollë si duhet, natyrisht edhe, ose veç një shkollë, jo, po me bo 3 shkolla publike, në për lagjet për enorm ndaja. Mandej trafiku që shposhtë në Prishtinë, prej bregu djelit për shambull, deri dikun me mbrin, do shta një ori duhet, ose kundër ta qyteti mendoj që ka nevoj, jo vetëm për një shkollë, po për shumë shkolla, për ndihme në artë, për me zbut kërkesat, jo në shkollat private. Jënë hapa dhe përmbushin kriterit, kërkesat në vërtet, edhe natyrisht që se cila shkollë po ka talenta, përmbahan koncertet përbashkëta,
asaj shkollë, se s'po du tash me përmend shkolla se me bu këtu reklama ose diçka mirë, po kemi shkolla 5-6. Do t'i besim borxh dikuj tjetër pastaj. Po, kështu që e kisha ndi vetën keq, nëse dikon të kisha harru me të vërtet nuk është një send që po du me bo ndonjë reklam për diçka ose po e diçka. Mirë po, këto shkolla unë i marrë shumë pozitive sepse na kanë dalë në ndihmë. Na kanë dalë se kërkesat për enorm të ndaja. E na nuk kemi kapacitet që shme i pranu gjithë ata. Po do të nxisin edhe konkurrencën edhe të shkollat publike? Natyrisht, po, se konkurenca në këtë rast bën shumë mirë. Që thojmë na popullor që të bën hajrë, të qelë sytë. Absolutisht. Se pas konkurencë të kujtën që je mirë edhe rinë rahat, shlirë, u knaqa. Për deri sa i ki krejt këta që dalin, të fitojnë vendet para, është enorm me gara që kanë bërë shkollat si publike, pa ashtu dhe private, me çmime. Me çmime të para, me çmime absolute, me krejt gjithandej që kanë fitu. Kjo është një gjë e mirë, absolutisht. Do doja të pyes zonjën Oriërden në lidhje me këtë interesim të madh të fëmijëve dhe të rinjve të Kosovës për të mësuar për muzikën. Në rregull është kulturë e përgjithshme, por a mund ta absorboj një vend i vogël një numër kaq të madh muzikantëve të rinj? Në studi në Kosovë dhe festivalin film muzicieren. Mund të absorboj Kosova një numër kaq të madh të muzikantëve të rinj? Muzikanten sind hier in Kosovo können die alles so schöne Musikanten werden und dann wird das ist. Weil die Kosovo ist ja ein kleines Land und deswegen. Weil wir haben hier viel Musikschulen, Privatmusikschulen, deswegen, das ist ja Konkurrenz von Privatschulen und unsere Schule in Pristina. Deswegen sagte, das ist gut für ein kleines Land so für musiziert. Yes, definitely. You cannot have too many music schools. You cannot have too much music education. I was very lucky to study in Australia, in New South Wales, with the Hungarian music tradition, so-called Kodai method, when the New South Wales government, the capital of which is Sydney, decided to bring in the Hungarian system of music education. And they brought the very best teachers to actually apply this in Sydney. As a result, I decided to go to Hungary, where I continued studying. And it really was, anyway, at the time, absolutely fantastic that every child had the chance to learn an instrument. And, for example, I used to practice with the son of a doctor who was also studying to be a doctor, and he used to help me with my solfege. So it was just as natural as doing mathematics or anything else, any other school subject, to do music. And I think this is the only way to go, because there are now many studies around the world, and particularly in the United States, which show that if children study music, learn an instrument and study music, that they're so much better at all their other subjects. And I don't say that subjectively. It has actually been proved now that music education is essential. And also, apart from that, emotionally, it's the food of the soul. Yeah, definitely. Pra, zonja Oriërden thotë që nuk ekziston termi shumë muzikë, shumë student muzikës, në atë kontekst që ne po bisedonim së bashku. Thotë që kur nuk janë shumë, duhet të ketë gjithmonë më tepër. Ka studime, sikurse përmend për shembull nga Shtetet Bashkuara, që thonë se gjithmonë ka nevojë për më tepër, po edhe nxënësit që mësojnë një instrument muzikor janë më të mirë përgjithsisht në shkollë se ata që nuk e njohin një instrument muzikor. E në fundit është një ushqim për shpirtin, sikur se e thotë. Po në shkollën e ulët të muzikës, zonja Gjikolli, nxënësit shkojnë në shkollën e rregullt dhe në shkollën e ulët të muzikës paralelisht. Në shkollë të mesme është drejtim më vete. Po. Shkollën e mesme vetëm që të drejtohesh, do të thonë, don me vazhdu ose s'don. Po unë mendoj që duhet më u dhon shans secilit fëmijë me muziku. Me mësu ndonjë instrument muzikës, me ndihmu, s'ka, po them tash, kushtimisht po e them, s'ka lidhje. Mjafton që fëmiu me pas atë dëshirën me mësu. E mandej është ajo kërkesa që duhet në shkollë me pas talentin, veshin muzikor, e këto gjana që kërkohen për provimin pranues, mirë, po unë mendoj që fëmijët duhet me ndihmu që gjithë me pas shansën, me tonë
për me u marrë me ndonjë instrument s'ka lidhja, ka me vazhdu se krit nuk bon as pianista, as violinista, natyrisht. Krejt jo. Mirë po, në fakt, që ka ju ndihmon atyme, që kanë një kulturë të përgjithshme në instrumentit, kanë prek një instrument, e din. Mu më dhimen, për shkakun kur besin një shkollave shumë fëmijë se dhe që shim betet një farë pengu, s'ko mujtë më regjistru, unë e kom pas dëshirë këto, me thonë, ajo është. Këto është kërkesa që, natyrisht që kërkesat kur porritën, dhe me thonë, qyteti porritet. Atërë na duhet me dalë karshi kërkesave, apo? Absolutisht po. Se kjo është ajo një analizë që bojmë me pa edhe një shkollë publike nuk po mjaftan. Kjo është nevoja që të rritën më tepër. Kjo është mendimi im, ha? Po, natyrisht, kuptohet kjo. Po, profesorish, sigur e përmendet krejt në fillim, do më thënë ka vite që nxjerr talente, janë fitues të Arskosova, por mos fitues edhe pjesëmarrës vetëm të këtyre garave, që sot janë emra të njohur të muzikës, jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, por gjithandej Evropës e botës, sigurisht mund të thuash, instrumentist, soprano, këngëtar përgjithsisht, që po kanë kaq shumë suksese. Dhe ma mërmendja që edhe çmimet Akil Koci kanë ndikuar në një formë apo një tjetër, janë bursat që janë dhënë dhe njëjtë kanë ndodhur edhe si vjetë, sikur se tash e sa vite, për instrumentist, solo këngëtar e kompozitor. Mund të flasim pak çfarë ndodh me çmimet Akil Koci dhe për çfarë bursash bëhet fjalë? Edhe nga këto që u dhanë si vjetë. Dhe më thonë, me vitet për para, tash po ndron ajo, mirë po çmimi është i kompozitorit tonë të mirë njohur Akil Koci, çmimi i ipet, si vjetë, nëse plasim për edicionin e si vjetë që u krym bram, atëre këtë vit ka pas shumën 500 euro në total, dhe më thonë ka qenë çmimi i parë 250 euro, çmimi i dytë 150 dhe çmimi i tretë 100 euro. Mirë po, për para ka qenë bursë, ka qenë vetëm një çmim, ka qenë bursë, do më thonë që kjo shumë ndoshta ose edhe ma tepër ka qenë bursë një vjeçare ose një vit shkollor, po mendojmë. Mirë po, ka për neve është një nder shumë i madh, se kemi me vitet tona që është sa vite që profesori dhe kompozitori një nderuar Akil Koci jep këto shpërblime dhe i motivon natyrisht gjithë këta garus. Mjafton veç me pa atë, se natyrisht se në Grand Prix kur po vinë krejt fitus 100 pikshit janë. Po del një fitus edhe tjertë. Mirë po, me të vërtet është një ndjesi shumë e mirë kur i shef fëmijët, fytyrat e fëmijëve që janë të gëzueshëm. Ajo është diçka më e madhja. Nuk blihet ajo me kurrë hiç, ato veç e shet e dikush edhe kështu që ajo është kënaqësia më e madhe që kemi përjetuar na mram, kur i kemi pa që gjithë kanë qenë fitus, gjithë kanë qenë me 100 pikë, mirë po dhe gjithë prap edhe ka diçka kanë fitu. Por në fundit do ta shkruajnë CV-t e tyre, kjo është një arritje. Po, natyrisht se për shembull prej këtujta që po mbin mend, mos preken krejt garave se i di, po mos është edhe koha pak që ndoshta nuk mundem ka fundi jemi, është kitaristi ju një mirë njohur Petri Çeku që mbar botën ban. Po. Është Ramlahaj. Këto dy emra më ranë mend, i kërkoj falje tjerëve se tash. Besa në mos gaboj fshat. Besa Lugiçi. Po ka mjaft, tash unë nuk po hi kështot me asi mirë, po janë njerëzit që natyrisht që e kanë përfaqësuar veten, kanë fitu, kanë bo më të mirën, edhe kanë ecë, edhe po e bojnë më të mirën. Arskosova në fundit është një gjigant i garave. Është gara 17 si vjet. Je 17 si vjet, 25 antar jurie që veç për t'i koordinuar 25 njerëz është punë e madhe, lërë më edhe që të kesh punë për ditë me ta, vinë të shohin, vinë nga jashtë, sikurse zonja, të koordinosh dhe t'i shohin, t'i prezentosh të gjithë të rinjt. Si është të ardhmen e Arskosovës? Unë të ardhmen e shoh shumë të mirë dhe shpresoj që edicioni tjetër ka me qenë edhe ma në rregull, se po vinë gjenerata të reja, po vinë prima të reja, po vinë koka të reja, po kanë propozime të reja, kështu që rinia i ka ndur edhe ma merr mendja që ka me qenë edhe ma mirë. Për zonjën Oriërden, në kemi nxjerr talente të shumta, si vend i vogël që jemi, kemi nxjerr talente të shumta. Shumë prej tyre janë aktiv në skenat evropiane, sikur i përmendëm. A keni vrejtur ndonjë talent të veçantë në këto gara që do ta përmendesh ose që është e sigurt se do ta ketë një të ardhme të ndritër? Von dieser Competition hast du einen Namen von einem Talenten, von diesem Wettbewerb, dass du zum Beispiel sagst, ja, der ist so und der wird groß
I think we live in an age where everybody, it's popular that we have stars. I don't necessarily think that that's very good, because I think you can have many wonderful musicians. These days we concentrate too much on stardom. If we concentrated on stardom, we'd be a bit like the Soviet Union, where the great American violinist Yehudi Menuhin said that the problem with Soviet orchestras is that they're filled with frustrated soloists. So I'm a great believer, I'm the conductor of a chamber orchestra, I'm a great believer in chamber music, and a symphony orchestra should play like a chamber orchestra as well. So I think we should concentrate less on stars and producing well-rounded, excellent musicians who will pass on the traditions to the next generation. Okej, pra zonja Orierdën, ka një përvojë këtu lakmuar, thotë që nuk I pëlqen koncepti I yjeve. Po. Nuk duhet të ketë yje, merr shembull orkestrën sovjetike, thotë që ka qenë me yje të frustruar. Thotë që më mirë është të luhet sikur për shembull në muzikën kamertale, dhe të gjithë kenë atë funksionimin e natyrshëm. Wishing to continue your answer? No, just that I felt that the standard was so high. Having Sihana Badivuku here, of course, is absolutely fantastic. As I say, she was a founding member of our orchestra in Moscow, and indeed now we have a rather large problem because many of the musicians in my orchestra are from Russia, and we were supposed to play a very big concert. The leader of my orchestra is doing her doctoral final concert at the Sibelius Academy, and we were supposed to do it in Helsinki, but also practice in Moscow. Now, the EU members of our orchestra cannot go to Moscow, and the Russian members cannot come to the EU. So we turned to the third founding member, Sihana Badivuku, and said, help. And I've come here, and the standard that I've heard, our plan is that we will do the doctoral concert here in Kosovo, including, we will have the auditions in September, the concert will be in November, and we will practice here in Kosovo. And the idea would be that the jury will travel from Helsinki, from the University of the Arts, to come here to do the final doctoral concert of the Sibelius Academy in Kosovo. So we are very grateful to Sihana and to Kosovo that we can do this. And also I think it's important to know that it's quite something that we know that the standard will be as high as we have from our musicians in Moscow. And perhaps at this moment it's time to think that perhaps we'll be able to create something positive about Russia regarding their string tradition at the moment, because there's not too much else positive at the moment from Russia. Pra, zonja Orierdën përmend edhe një herë për fund talentet e shumta që ka gjetur këtu, por përmend edhe një gjë tjetër që Kosova po ndihmon në orkestrën 21 që funksionon, është themeluar në Rusi, në Moskë, e ku një nga bashkëthemeluesit është edhe zonja Badivuku, dhe meqense ka një luftë atje dhe nuk mund të udhtojnë nga Bashkimi Evropian e Rusi. Kemi kënaqësinë dhe nderin që të do të vinë në Kosovë për të mbajtur Garat, do të vinë nga Helsinki në Kosovë dhe do të zhvillohet gjithçka audicioni këtu në Kosovë. Përsëri instrumentistëve, koncerti, domethënë I provimit doktoral. Saj domethënë prej konservatorëve Sibelius. Do është një gjë shumë e mirë, edhe është një mundësi e artë për gjithë neve. Jo vetëm si instrumentist. Dhe falenderoj Kosovën për një mundësi që I jep, dhe zonjën Badivuku patjetër. Po patjetër që ato e kemi një. Të mirë. Unë ju falenderoj shumë që erdhe sot, për mua ishte vërtet kënaqësi që patë mundësi të flasim bashkë dhe të na shpalosni gjithë këto fjalë të mira për muzikantët e ri të Kosovës. Dukshëm këtu ka shpresë dhe do të nxjerrim personalitetet mrekullueshme të muzikës përgjithsisht. Me kënaqësinë më të madhe, faleminderit shumë. Thank you very much for being here. Thank you for having me. Faleminderit shumë profesor.